Mirëmbrëma, ju përshëndesin nga show Fol Shqip. Mirëmbrëma të gjithë shqiptarëve, mirëmbrëma shqiptarët e mi të dashur nga gjithë bota, nga gjitha trevat shqiptare. Ju përshëndesim të gjithëve, falenderoj shumë nga të gjithë ju shqiptarët e dashur për të secilin mesazh, për secilin dashuri që keni për neve, për secilin kompliment që keni për neve, për secilin falënderim që keni për neve, për secilin moment që ju e kaloni duke shikuar Fol Shqip Show-un, për secilin vërejtje dhe ndoshta kritik. Falenderoj për secilin lëvdat. Falenderoj nga shtëpia më e madhe, më e bukur e diasporës, nga Universiteti i Diasporës që tashmë është leksion për shumë emisione të tjera që në fakt kopjojnë, mësojnë. Nëse, s'po e them atë. Falenderoj shumë, ju duam shumë nga rinia e diasporës, nga shtëpia e diasporës, nga diaspora e bashkuar. Pa! Siç doja para se të vazhdojmë me mysafirin që e kemi këtu në studio, duhet më ju falenderoj sponsorëve se pa sponsorë nuk ka emision. Absolutisht, përpara se të falenderojmë sponsorët, marrash duhet të thon diçka se isha në Kosovë. Kalova mirë, më kanë prit mirë, shumë ju urit zoti jo shqiptarët e mi të dashur, por shumë njerëz po më thonë i kohi tash marashi. O vllai, i kohi ti ta heqim këtë kurreshtje. Për më i kohi ti marash. Ne jam i Vërmicës, është një katun në Prizren. Ka dalë tash te në Prizren, po në Prizren ta më i Vërmicës. Okej, okay. Aty kohaj peshku thotë. Po, aty kohaj. Okej, okay, Marashi. Okej, okay, bukur. Marashi është prej Vërmicës, të dashur teleshikues. Te Prizrenit. Po. Gjithmonë kur kaloj rrugën se shoh Vërmicën, mbien më në Marashi. Po, kum lind këtu nxit. Ke lind në Zvicër, po. Marash për disa që vërtet po mpyesin, po do na mehesh këtë kurreshtje. Ë, po. Tash këto kohë të fundit ka herë po mvjen, ka herë s'po mvjen emision. Çka ka ndodhur? Tregoju se po më thonë njerëzit, pse Marashi s'ishte? Pse ishte? Pse s'ishte? Hajde tregoju pak vetë, po. Mos të flasun. Ka shumë rregulla momentalisht për arsye të koronavirusit edhe këtu në Zvicër, sepse nuk po duken shumë mirë ato shifrat, rastet e virusit. Për këtë arsye na si staf po provojmë kaherë më majt stafin. Sa më pak njerëz këtu në studio, sa më pak me riziku me anxietetin virusit. Për këtë arsye ka herë vin më shumë, vin më pak, edhe shikues për fat keq nuk kemi në studio, ama po provojmë të bëni emision sa më të mirë për teleshikues. Bravo, a e kuptuat që Marashi për këtë arsye nuk vjen ndonjëherë në emision. Atëherë Marash ka shumë vajza që më shkruajnë për Marashin, a është i martuar ai fejum, se di pse më shkruajnë mua për ty, po tash tregoj ju vëlla, që çysh është puna, t'ju tregojmë ta din. I fejum i martuar si jam, ama as beçar nuk jam. E që të më thonë kjo si janë zveqarë? Qështu funkcionon këtu në Zvicër, pak më ndryshe. Okej, bashkëtes dhe më thonë. Po, si bashkëtes. Dhe më thonë, a duhet me të shkrujt dikush, a duhet me pas dikush pretendime për ty, apo t'ju thëmë jo? Kush donë me shkru sa në pozitivë, ku donë me shkru, a më tash se di që farë loj mesajë. Jo, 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 një sekundë, se ti e fletë shumë kolaj, se më duket shoqja jote së shqiptare. Po. Se më konë shqiptare, kur s'kishe folë kështë më duket? Ja, kështu sa në pozitivë, kush donë, na i reagim. Ama për lidhje diçka jo? A, jo, jo. Jo, jo. Edhe të pjesë, vajza dashra, hish një prejmenje. Marash, tashi, kur ti nuk je këtu, je si je, dani njerëzit duan të adin se ke filluar një punë tre. Po. Çfarë po punon? Tregoj pak të lëshikuesve, lutem i dashur. E kam studiuar në Universitetin e Ciriut, e kam studiuar shkencën e komunikimit, e tash punoj me një zyrë në Ciri ku punojmë me firmave të ndryshme me ndreq imazhe, me dal media për shembull, quhet anglisht quhet public relations. Bukur shumë. Atëherë më rast ti ke qenë shumë aktiv me muzikën i dashur në Zvicër. Ha? Ke qenë edhe je, ti punon edhe, do më thonë, bashkëpunon, je në kompaninë dhe menaxhimin e kompanisë Sony Music Switzerland. Po, e kam një kontrat me Sony Music Switzerland, do më thonë, me një kod gatë këmë bo muzikë, edhe këmë pas koncertën në plot venë në Zvicër, jam angazhu shumë për muzikën, po tash mos po kam atë shumë kohë si më herët për arsye të punës, edhe po provoj edhe sa më shumë më angazhu për këtë emision, për këtë arsye. Sun pimeri mo mi bo kret. Na është të dikur në të ardhmen, ja, filloj apet me bo muzika, më sa për që tash ma pak. Okej, okay. Tash që ma është ti si reper që jenë Zvicër, kush është këntare jo ti preferuar në fushën e reperave, flasim? Në stratë, në stratë. Shqiptarve? Por shqiptarve se t'huajve... Besoj, momentalisht më pëlqen muzika i muzikut. Mhm. Edhe ai Shqipëris. Kush është? Noizi. Noizi? Po. Noizi edhe muzikë? Po. Okej, okay, se e thaj si ai Shqipëris, si me konë prej Kine, e ke përmësht. He.
Bukur shumë. Atëherë, këto ishin përgjigjet e Marashit, kolegu tim Marash Pulaj, e cilin vërtet e dua shumë dhe është një djalë i mirë. Lumë ajo vajzë që e ka, Marash, pas po them ndryshe. Lere që prindrit po se po lumë prindrit që të kanë, por je i djalë i mirë me kulturë dhe e disiplinuar dhe unë jam krenar që të kam kolegë dhe bashkëpunon me ne. Faleminderit shumë, respekt, bro. Vazhdojmë tash me falënderimin e sponsorëve sepse mos u largoni nga ekrani se kemi një mysafir shumë special. Kemi një mysafir që vërtet duhet ta respektojmë, ta falenderojmë edhe të jemi shumë krenar që e kemi sonë në emision, por të jemi shumë krenar sepse një pjesë të jetës tij e ka dhënë kontribut për Shqiptari, për Kosovë. Kështu që mos u largoni pak nga ekrani derisa të falenderojmë sponsorët. Fillojmë me sponsorin e parë, Benedikt Çule ofron drejtime informatik, ekonomi, mjeksi, tregti, plus të gjitha gjuhët e botës. Faleminderit shumë Benedikt Çule që jemi me Fol Shqip Show. Papa. Faleminderit shumë Moloko, pije freskuese që mundi me gjetë në kop, mikro edhe në shpar. Bim stolz, venik punoj me firma zvicrane. Pije zvizrane, pije mirë mrekullueshme, freskuese, me 2-3 shije, me sheqer dhe pa sheqer. Moloko, filin dang që jemi neve. Kompania që ndërton komplekse luksoze në midis Gjilanit, Arkatana. Filin dang Arkatana, falenderoj shumë që shqiptarët e diasporës dhe gjithë shqiptarisë blenë dhe bëhemi komshi së bashku në Arkatana në Gjilan. Të falenderojmë dhe të ikhlibidishim shumë. Filin dang. Vizitone Valley Ranch Resort, qytetin e bardhë në Kosovë. Valley Ranch, shtëpia dhe qyteti i bardhë i Gjilanit. Valley Ranch, mos nguroni, mos e humni kohë për të rezervuar për ahengun tuaj familjar, dasmën, ditëlindjen, fejesën dhe të gjitha ahengjet tuaja mund t'i bëni dhe mund t'i realizeni më mirë se askund tjetër në qytetin e bardhë i cili është me emër ndërkombëtar. Valley Ranch në Gjilan, faleminderit shumë që ke besuar marketingun e biznesit tënd në Fol Shqip Show. Filen dang, papau. Makina luksoze për dasma, evente të ndryshme ose veç për qef privat. Te firma Autokena. Autokena në Gjakov. Shikojeni Autokena në Gjakov është një firmë që është hapur e re dhe ju çuditet menja, ju çuditet syri kur shikoni. Old timer, makinat më ekskluzive që nuk i gjeni në asnjë vend të Ballkanit, lërem ose jo se jo, po as Evropës, i gjeni në Autokena për të realizuar dasmën, sepse për të bërë dasmën në Valley Ranch duhet një kerrë mirë te Autokena. Kështu që mos ngroni për të telefonuar në këtë numër telefoni që shikoni tash. Papao. Faleminderit shumë Venus Beauty me filialen në Kretë Zvicrën, Zürich, Erlikon, Winterthur, Basel, Lucern, Rapperswil, San Kalle, Bade, Berne dhe Aarau. Ja shiko si lidhen për të bërë dasmën në Valley Ranch të më marrë makinën te Autokena, pastaj për të rregulluar dhe për të punuar të shkuar te Venus Beauty në Zvicër. Faleminderit shumë Venus Beauty që i ke 10 pika, 10 dyqane në gjithë Zvicrën. Krenar me ty, faleminderit shumë të dy gjinit mund të rregullohen, mund të ndreqen në Venus Beauty. Faleminderit shumë për shërbimet tuaja. Kontaktoj njerëzit në Google, në Instagram, gjithandaj vetëm tek Venus Papau Beauty. Kompania shqiptare që i ndërton kuzhinat më të mirë në Zvicër, Munishi AG. Munishi AG, kuzhinat më të mirë në Vilë të Sangalles, kontaktojnë e këtë numër telefoni sepse ja vlen me garanci mbi 5 vjeçare vetëm te Munishi AG në Vilë të Sangalles. Papau. Fjerde, Roj AG, Heizung Sanitar Lüftung, sisteme sanitare ose nxemje për shtëpinë juaj. Edhe sistemin e ngrohjes, edhe planimetrinë e sanitarëve, edhe të ngrohjes, tarit, të luftungut, edhe gjitha i bën Fjerde, Roj AG. Për të gjitha këto shërbime, mund të kontaktoni këte sponsor të ri tonin, të cilin me kemi vendosur në shkallë, të gjithë sponsorët janë të shejt për neve, të gjithë ata që besojnë në marketingu në Fol Shqip Show janë të shejt dhe të falendruar nga anajon dhe vendosim në shkallët tona. Fjerde, Roj AG i bën të gjitha këto shërbime. Pra, falenderit shumë që ke besuar dhe bashkëpunën me neve në këtë sezon për hajcung, për izolime, për sanitarijo, për luftung. Për të gjitha këto shërbime, kontaktojnë e këtë numër telefoni. Papau! Dhe Elbendinoke! Ushqim tradicional shqiptar që prodhohet në Basel, AM Food.
I'm food sjell shihen e vendlinjes në Zvicër. Faleminderit shumë I'm food që jemi me Fol Shqip Show-n për të tretin sezon rradhas. Të duhemi shumë dhe ne shqiptarët porosisim vetëm në I'm food për të gjitha produktet e Ballkanit, për të gjithë mishin e njom edhe të tërt. Tek I'm food-i nuk të ndrojmë maskën tjetër sepse jo që je sponsor tek ne, po je më I miri. Pa pau. Kompania që shet dyrë të ndryshme të garazheve për firma në industri ose për shtëpiat private, TEA Service. TEA Service në Volente Argaut mund të aprosisni për dyrë të garazheve të shtëpia o të banesave elektronike, mekanike, manuale, të gjitha mund të shërbeni në TEA Service. Faleminderit shumë gjithë neve, papau! Mreqni dham të doktori më I mirë, Dr. Fame Haliti, Dentfix në Prishtinë. Dentfix, faleminderit shumë gjithë neve, papau! Papau! Pau, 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 pau. Gipser edhe Maler që na kanë ndërtu këtë studio, faleminderit shumë, Jona Bau. Jona Bau, faleminderit që jemi Fol Shqip Show-n, të duam shumë shqiptarët për gips edhe për lyrje, nuk të ndrojnë maskën tjetër, papau. Gjithashtu, faleminderit shumë, Ers Productions, produksioni më I mirë në diaspor. Faleminderit shumë Ers Productions dhe kontaktoni këtë numër telefoni për të gjiruar edhe hëngjit tuaja familjare. Atëherë vazhdojmë me emisioni pa humbur kohë. E kemi një politikan, ushtar, zvicran. Nëse I themi ushtar e ofendojmë, a I ka qenë edhe kapiten edhe oficer në fakte I ushtri zvicrane. Por mbi të gjitha, pavarësisht asaj çfarë është, është një njeri që I donë shqiptarët, është një njëri që ka kontribuar për Shqiptari, është një njëri që meriton respektin tonë maksimal, jo vetëm tonin tu, por të gjithë Shqiptarëve këtë që janë, është një njëri I cili I përket një shteti, të cili a I shtetë vërtet meriton respektin e përsëri të gjithë Shqiptarëve, sepse ka bërë gjithmonë për shtetin tonë për Shqiptarin, është një njëri I cili është bërë edhe vëndër Shqiptarësh, është një njëri I cili ka marrë edhe shoqen e vetë sonde për intervjisën Fol Shqip Show-n, është një njëri I cili ka qenë dyherë me mision ushtarak në misionin paqëruajtës në kohën e luftës në Kosovë, është një njëri I cili është deputet në parlamentin kanton Syri, është një njëri I cili I sukseshëm dhe biznesmen I cili ka hapur edhe një fabrikë të djathit në fakt në Zvicër, cila quhet ja ka vendosur emrin Shqip Djath Lindi, e kështu që sonte kemi kënaqësi të ftojmë çiftin e mrekullueshëm Daniel edhe Wafler. Florina Wafler. Daniel edhe Florina Wafler. Mirë se erdhët Daniel dhe Florina Wafler. Mirë se erdhët në Fol Shqip Show. Kënaqësi që të kemi në studio Daniel edhe Florina. Në fakt ne shqiptarët kemi gjithmonë ladies first apo? Daniel, çashtu është. A ka ndodhur në Kosovë që Geneti, ka kaluaj pjesë tonën. A ka ndodhur që gjithmonë ne kemi respektin mas pari të femrat, pastaj tek meshkujt. Mas pari për mosafirin, edhe tash për femër, patjetër. Domethën për mosafirin, a? Po, po. Okej, okay, atëherë po e çuim që ne jemi familje, mosafir kemi Danielin sonte Florina. Okej. Okay. Alzo. Faleminderit shumë që në Fol Shqip Show është kënaqësi dhe nderë për neve që ke gjetur kohë të jesh në studion tonë sot Daniel. Faleminderit shumë për ftesë. Ti e kupton gjuhën shqipe, besoj. Po, po, e kuptova. Okej, okay, bukur shumë. Florina, përsëri faleminderit edhe ty që je sonte bashkë me bashkëshortin tënd në Fol Shqip Show. Faleminderit edhe për jush, për ftesën. Përpara se dalim marrash, përpara se dalim pak tek temat dhe pyetjet tona. Ky çift I mrekullueshëm I cili meriton duar trokitje për publikun tonë kemi mangut, por ndoshta edhe stafi jone e çoni duar trokitje për Danielin dhe Florinën. Stafi jone besoj. Ja. Ja. Faleminderit shumë. I martuar me Florinën, keni 3 fëmijë, Debora, Christian, Rovena. Po. Pronari I firmës Abhof me Abahof. Me dy çik bi total shati Daniel. Abahof, Umwelt und Ernährung GmbH. Bravo, bukur shumë. Studimet e mbaruara për agroteknik. Po. Oficer. Dhe kapiteni I ushtrisë zvicrane në misionin në Kosovë. Po. Për këtë që ne të falenderojmë gjithmonë, jo vetëm ty, por gjithë shtetin zvicran. Tani na trego pak për eksperiencën tënde në Kosovë I dashur. Po. Kur e kon për herë të parë? Për herë të parë. I kon viti 97. Para luftën, unë kam vizitu punëtori babën tem. Atë punëtor ka hupë
bevilligung. Lejen? Lejen, po, lejen për me punu në Zvicër. Lufta, kohë në luftë ka artë. Edhe unë kam qef në atë kohë me pa apet atë njerin edhe kam një mu për lejen. Babën e punëtorit tënd, apo si? Se se kuptova. Punëtorit se ka qenë të babën. Baba em i kanë një fermë për para, edhe kanë marë si në atë kohë të letën senat punëtor për ishë Jugoslavi. Të letën senë. Edhe të na ka artë një bacamark i Gjakovës. Okej. Një katunari i Gjakovës ka punu të baba em. Unë jam viti 89, 9 vjetë, edhe kam rritë me atë shqiptarë Kosovës. Ne kem mendu është Jugo, është Jugoslav, por kërë kësën jo, unë jam shqiptarë. Ashtë Jugoslavi, po unë jam shqiptarë. Okej, burë shumë. Tani, ti paske qenë në Shqiptarinë, Kosovë paske qenë për para misionit luftarak, të më thonë me misionin e ushtrisë që ke qenë, a? Po, i kanë privat, unë kam vizitu atë njeri, unë kam pa shumë senat të mirë, në atë kohë të familja, të shqiptarët, edhe senat e keqe. Qka pavet mirë dhe qka pavet keqe i dashur të lutëm? Qka ke mirë, qka ke keqë? Mirë i kanë tradita për musafir, shpia e hapur. Mikpritja. Musafiri është bret, të shpia, krejtë të senat tradicionale. I keqe i kanë gjendja politike në Kosovë. Gjendja politike, a e ta ke pa keqë? Po. Gjendja politike? Po. Dy klasa, si në Afrika Jugore, ki Zerb, ki Shqiptar, dy sistema, edhe unë kam pa krejt. E tani ma vona pet kishku në Kosovë, do më thanë me këfor? Unë nuk e kam shku vetë të aeroplani. Ti kush ka përcjell mu të aeroplani me uniform. Edhe unë kam shku jashtë Kosovës, edhe unë kam sanë, unë me kësy apet. Mu kësy apet? Po. E, mas luftën, o me kam kësi. E pëse e hoqen për i punë e punëtorin e babës tanë që ka qenë këtu? Pëse prish viza? Apo i mbaroj viza? Apo ju prish? Ata kanë marë pasaportën, atë administratë Jugoslave, edhe për një jafë, shka ka humbë, nuk e kanë lanë lejen apet. Nuk e kanë dhonë lejen për sëri. Ata kanë lujtë për para, me altia, me pasaportë, kanë sanë hajtë, hajtë në zupë. Në zupë kanë marë pasaportën edhe duhet me pagu 200 mark ose 500 mark me jep pasaportën apet me pa lejen në Zvicër. Ata loja me gjindë. Edhe kjo ka hup. E tani qysh në atë kohë i dashur, Daniel, qysh të mushmeni aty me shku me vizitu një punëtor, dë babës të ndose të tëndin me pak fjalë. Qysh të mushmeni aty me shku me vizitu, që atë la përshtypja i punëtor? Për cilën arsye shkove me vizitu ti për sëri? I ka njeri shumë i mirë, i ka në sikur një daja për mu, sikur një aqë. Kur punon dhe kush 6 vjetë, 7 vjetë familia, hangër të një tavolina bashkë me familia. Ashtë sikur një antarë familjes. Do më thonë, ju e kini majtë mrenda në familje? Po, ka jetu në shpi, ka... Shumë respekt, bravo. Shumë respekt, zakonisht jemi mësuar në vendet tjera evropiane që ju bojnë emigrantëve një dhomë dikun në veti, dikun largë dhe i lejnë atje ju qojnë bukë me hangër dhe smenë vesh. Por vërtet, më rritën duar të rritje respekt. Daniel, falimderit ty dhe babes të në familje së tënde për këtë. Florina. Po. Kur unë joftë me shacin tënë, cilin vit? Do me thonë tash para 90 vite. Para 90 vitëve, ku një ofte më të? Në Prizren. Në Prizren? Po. Ku? Të shpia. Të shpia jote? Po. Po që ne? Qysh? Ky ka orbe një shok të vlau të më të më. Po. Edhe tani jemi një oftu atë. Ahave, veç pata, se ka shlejtë, së mund është me në hikë, Florin, priti sekundë, se në sa njërës i të takojmë, së mund në me marë për burë dhe për gra, lukëm. Jo, kjo është të vërtet. A, atëherë, ta shë sa njërës i të takojmë, së mund me marë për gru dhe për burë. Qështë ndodhe, ta shë, kjo e erdhe aty, aty të pëlqeja, i pëlqeve ti këti, apo qështë ndodhe kontakti i por, apo u bo me mësit kjo puna, u bo për ju dyve personalisht, apo qështë? Kër ishte kjo të shpia, ka fol me babën tem, a e ka ditë Gjermanishtën. Direkt i ka thonë ma e pëkët qikë. Si pas traditës. E, Daniel, qështë? E lypë një qikë, direkt sa shkove me najtë me pi i kafe dhe të pëlqeve e lypë e qysh? Apo direkt i ka thonë vetë. Apo e ke pa në herë tjetër, Florinën? Jo. Jo, po unë e kam ditë është nusjeme.
Po qyshet i do? Kinë në zemër. Sigur, unë kam ditë, duhet në 97 me shku në Kosovë. Unë kam ditë, edhe kam shku, edhe kam fitu. Unë kam shumë e vigam për Daniel Thon, Daniel, lutemi, se kom të asqarojmë për publikun. Ti, në momentin që ke hyrë me pini kafe të shtëpia e babaj tënd, në atë moment e ke pa Florinën? Po. Edhe në atë moment direkt ke vendosur mu martu me Florinën? Po. E çka ka thënë baba e Florinës? Po, përgjigja e babit si ishte? Ka thënë duhet me pres pak. Me prit pak? Po, me prit pak, edhe ka qef me nimu familjen, jo, me njoft familjen teme, mm-hmm. krejt me hinë kontakt, edhe qëfar i djali je, është një rugaç, ose është serios, ato. Se ka, ajo i kanë shumë i këndshme, edhe sot është shumë i këndshme. Do më thonë, Florina ka pas shumë kërkesa për me marë për nuse. Po, pa tjetër. Okay. Tane, Florina, ti e ke ditë, apo atë erdi si bombë kur një person i huaj të vjenë në shtëpi dhe e kërkon dorën tonë dhe direkt, spontan, kështu, tak, tak? Po, është vërtet se u të shodita kur ma përkthej baba. Okej, okay, ti që e këthej, është reagim jo cishte? Drejt, po të regoj, po thamë, ju, son Zvicran. Pse? Ashtë Zvicran? Po, për këta. Veç për këtë arsye. Vetëm për këtë arsye. E pastaj ku të ndryshoj mendja, Florina, për ta marrë një zvetran që për zvetën të kara shumë mirë, po. Una se ku të ndryshoj mendja. Kara shumë mirë. E ku më ka ndryshu mendja, kemi dolë tani me këta, për drek. E që shumë mirë shqipesh, Florin? Sa dhe shumë pikë. Vërtet ka ditë ka pak shqip kë. Okay. Kër e do njerën, kupton. Kuptuar të dhe pa punit. Për shemë, ajo ka qef, okay. pa resistenca të sot po. Unë e di, ja, dishka është jo mirë. Po ajo është i krenare, sot jo, për mua është ma shumë interesant, me luftu, për atë... Kje darë, ty t'ka pëlqy që ka thonë jo, po, për me luftu për me e po për vitë. Po, se me po, t'pa thonë po, nuk të kështë duke... Ma shumë kualitet, është... Ti kush me thani po, po, është... është ndryshe, bëja. Ndryshe, po, është përkrejt. Ja. Po, ti kush sot jo, qmimi është ma shumë... Rritët edhe duhet me luftu. Mame, e tjot, ka po përshtipje që ka ditë me Fol Shqip, Zvicrani. Po edhe, a u mënu me mësu sa më mirë? Po, është e vërtet, po. A, ka mësu, e që ke mësu gjuhën Shqipën në atë kohë, qatë? Kam njës 97-ën me Fol Shqip, edhe 2002-ën, ma shumë, edhe misioni dytë, vetëm kam Fol Shqip. 2008, 2009. Qëtash në Zvicër, unë nuk të përdori shumë edhe të shpis, nuk të folim shumë Shqip. Po për shemëll, unë jetova 2 javë, 3 javë, vish në Kosovë ose Shqipni, marri ma shumë vesh melodia krejt vjen apet. Tanem, me Florinë një njofë para misionit ushtarak, apo mas misionit ushtarak? Midis. Midis? Po, 97, mas 97, 99, kam kësyn Kosovë, edhe 2002-ën kam fejes me Florinën. Do me sanë, dhe ku kam dhe letor 2001. Qështë o bindë dhe Florinë për me pranu për burë, Danili? Kështë ta mund shemenjen? Sepse ne kemi pas në atë kohë një farë të radit dhe pa e pyt vlaun, pa e pyt modern, pa e pyt prindin. Sepse në krytë tonë s'ke mujtë me vendosë, nuk ma mërmenja. Jo, është e vërtet. E vërtet është. Aba ta thamë drejtën dashnia ka vendosë. Po qysh, të lindi direkt edhe ty është? Po. Edhe ty me të parën bam? Vërtet. Edhe Danielit bam? Vërtet. Sa bukur e! Daniel, une duhet të falendroj dhe jerë për dalin pak të misioni ushtarak. Duhet të falendroj ty personalisht, duhet të falendroj ushtrinë e Zvicrës, duhet të falendroj gjithmonë në shtetin Zvicran për çdo përkrahje dhe mbështetje që i ka dhonë shqiptarëve të Kosovës edhe shqiptarën në përgjithësi. Na fol pak për misionin tënd ushtarak në Kosovë. Si ishte ajo eksperiencë, cili ka qenë pozicioni jot, dhe çfarë kanë qenë shërbimet? Po, misioni i parë, unë kam punu si pionir. Kemi në rreç ura, rruga, që kanë prishën në luft, kemi punu, kam punu me praksis, me bagera, me krejt, kemi një muë. Misioni dytë, unë kam rritë. Pozicionin? Pozicioni, po, jam kapitan. Kapitan ushtris? Ushtris, po, Zvicrane, kemi bashk një batalioni Svicro-Austriak. Batalioni Dulje. I kanë komuna Zuarek, Strahoveci edhe Malisheva.
edhe unë jam për siguri se vend. Shefi për siguri këforit për batalioni Dulli. Edhe kam kontrolu krejt rajoni për siguri ushtarake. Mhm. Bukur shumë. Na trego pak I dashur historinë e shqiptarëve, din? Po. Ke studiu për shqiptarët? Po. A mundesh në pika të shkurtra me na kallëzu pak çysh tek çyshin jefti shqiptarët? Është një popli vjetër në Evropë. Aha. Prej Breti Genti ose ma herit kanë jetu në Bregteti, në rajoni Balkanit. Ka shumë influencë quha latine, quha ilire, kanë kriju një quha autohton, ilirian, që tash shqiptart, edhe janë një komp, multi fejes, Në histori, janë në histori... Me disa feja, me disa... Po, në koha romakve, kur kanë shku ortodox, një rrugë separat, edhe katolik, një rrugë separat, Kosovë, edhe Shqipnia I kanë qendra, ku I da feja, perëndimi, lindi. Edhe Shqiptarët kanë dy feja prej viti 1000. Da me sanë, atë ko. Edhe ma vonë ka në artë me Turqi, edhe feja musliman në Balkan, edhe Shqiptarët kanë marë edhe atë fejen e re. Sonte ka 3-4 feja, me Bektashian janë 4 feja në Shqipni, edhe ka fejen e re, qëtash. Da me sanë është një popli shumë interesant, një popli me shumë aspektat. Për mu është shumë interesant popli tolerant, ata është modeli për artmeri për Evropa për botën, se duhet me jetu bashkë. Ty të lumë të goja, Daniel, shumë falendere për te. Ta që ti e interesu për historinë e shqiptarë dhe ki ledzu shumë, për arsyet punës a edhe privat. Po, Daniel I thotë, unë jam një patriot zvistran, që kam mishësi dhe lidhje vërtet me popullin shqiptar, dhe qëllimi im është për një Europë demokratike dhe të prosperuar. Po. Që do të thotë? Europa nuk duhet me haru Balkanit, edhe popli shqiptar. Kur Europa haron Balkani edhe shqiptart, ma vonë pagun shtrejt për atë gabimi. Edhe në histori, kur nuk e kanë Sytë në Balkan, ma vonë kanë pagu shtrejt. Kanë me pagu shtrejt, ma vonë. Ma mirë është me integru, sepse është pjesa shumë I rëndësishme për Evropa, Balkani, edhe veçantë popli shqiptartë, edhe duhet me ofru një rrugë të institucionet Evropës, edhe të kultura Evropës. Ashtë pjesë Evropës. Momentalisht, a jemi të lonën pak onë është, Daniel, apo jemi mirë? Problemi është, Në Evropë, ki dy Evropë. Ki Evropë shvillimin, verjore, edhe ki një Evropë jugore nuk janë shumë ndryshme si Shqipnia ose Kosovë. Po ata kanë vish fati mirë, ma herit janë integrum NATO në BE, për këta janë pak ma shumë me ekonomi, kanë pak ma shumë hapat në prosperitet, sigur Shqipnia edhe Kosovë. Po qëtash duhet me investu në Shqipni edhe në Kosovë për me integru. Edhe ma të qëtini verjore. Danieli është edhe deputet në parlamentin e kantonit Cyri. Ti e njef shumë më mirë politiken e Zvicrës në raport me Shqiptarët. Politika e mrendshme, thell e Zvicrës, qëfar mendimi ka për Shqiptarinë? Ka mendimi mirë, problemi është pak në mentalitet. Zvicrant janë shumë eksakt, shumë direkt, me pika, me krejt, me orë. Po, edhe ata Balkanit kanë pak mentalitet ndryshme. Për mua është mirë kombinim, bashkë. Edhe Evropa, unë mendova, ka humpë. Atë rrugë për pragmatismi, ka hinë pak ma shumë në byrokrati edhe në utopi, shtashtu të me kësy të njërës. Njërës kanë qef buka, njërës kanë qef stabilitet edhe kanë qef perspektivat. Absolutisht.
Tash imazhi I shqiptarëve, çu kanë ndryshuar këta 20 vitet e kaluara në Zvicër? Kanë ndryshuar komplet. Kur unë kam filluar në kontakt me shqiptarët, me punëtorët në fermë, shqiptarët kanë emër të mirë me klasë ish Jugoslavi. Tito ka pas një emër të mirë në Evropë, në botë, të letën senat, po kur ka prish Jugoslavi, ka prish atë emër, edhe kanë qenë rastat me droga, me lunë, pak... Ka pas problem, po viti 95, 96, atë kohë, shqiptarët në gazetë, në televizion, kanë një emrin keqe, në Gjermani, në Zvicër, po tash kanë rishu komplet. Komplet imazhi. Po, prej viti 2005 me ata futbolistën, me Berami, me Shaqirin, me këngëtarët, shqiptarët, krejt ka rritur emrin. Mm-hmm. Shqiptarët. Momentalisht është shumë I mirë. Po, si politikan, a kanë hala, do më thënë, nuk kanë popli më shumë para gjykime ndaj shqiptarëve, jenë integru mirë në Zvicër, shqiptarët? Një pjesë është integru shumë I mirë. Duhet me para mendo, për shemëll, Lara Gut. Është më mirë në sport për më skia, po partneri është një shqiptar me Berami. Me Sonja Fendrich në langlauf është një ka mik shqiptar. Janë shumë integrum fort edhe në biznes, kemi në skencë, kemi shumë shqiptar. Ai doktori në Triemli Shpital për klinika zemrës është... Omer Gjemajli. Po, Omer Gjemajli. Ka shumë janë integrum mirë, 50%. Mm-hmm. Po ka edhe 50% janë hajla nuk integrum të mirë. Po normal se, Daniel, të ashtë ti e kupton shumë mirë, në shqiptarët kemi vujt gjithmonë. Po. Në gjithmonë kemi vujt, gjithmonë kemi qenë të mbyllur, gjithmonë e kemi pas një stups të kryt, kërë e qesh me kryt, pip, në e ulke dikush. Se cili që ka ardhë në Shqiptari, në ka shkel, në ka sundu. Tani, jam kureshtar I dashur, Daniel, me dit, po kom një gju SVP, partijat të cilës I përketi, po. Nuk është që nga dënë shumë, jo Shqiptarve, po emigrantëve në përgjësi. A kjeti një kritik të mërëndshme prej partijës të onë dhe që je ka qi hapur dhe kjetë, do më thonë, komplet të ndryshem mëndimin me partijën të onë dhe. Apo në kuptonë kur foli? Po, po. Bravo. Ideja partia teme është me vendos vetë. Vetë vendosje? Jo, vetë vendosje, po vetë për një qytetar vendosja maksimume. Po. Mm-hmm. Vetë, për veti. Mm-hmm. Me referendumi, me iniciative. Mm-hmm. Edhe kur kanë qenë rastat në azyl, për shemblë. Kanë atë njës, kanë zanë, unë jam refugjat, ka është një luft shumë I shtirë, edhe kanë renë, për shemblë. Mm-hmm. Unë e kuptova, edhe unë për shemblë me rritë në Eritrea, ose një shteti varfur, edhe unë kam qef me shku në Gjermani, ose në Zvicër. Ashtë naturisht, ishë natural. Krejt prindit kanë qef për fëmija perspektiva matë mirë. Po, SVP-a ka qef pari interesat e qytetari e Zvicrës. Edhe kur janë ata interesat të akord, po, për Zvicran. Po. Sigur, politika Kosovës është I pari se për, cili, për Kosovart. Edhe Shqipnis pari për Shqipnia, jo normal, për Serbia ose Greqia, është për Italia. Edhe SVP-a do dashni Zvicra të fort me drejtat maksimale për qytetar, edhe për një rol maksimal në Evropë, si shteti pavarur. Bukur. Ama nuk është SVP o ka dash me I përzon njërë emigrantet? A ka deklaru njërë me I hek emigrant për Zvicre? Jo. Jo? Jo. Jo. Okay. Mi kemi deklaruar një kufi. Deri 20% janë hujt, edhe 80% janë Zvicran me originat, ose Zvicrant me originat tjetër, vile janë integrum të mirë. Mm-hmm. Kanë zemër për Zvicran.
kolegët e partisë atë kanë kritikuar ndonjëherë për jetën private ose për punën tënde që po të lidh kaq shumë me shqiptarët, se ka herë partia SVP ka pas do plakate, domethënë që nashta s'kanë fol bashkë mirë për shqiptarë, që na si shqiptarë kemi një vetin si të kontu na prish pak imazhin, domethënë kanë pas pak si paragjykime ndaj neve, a të kanë kritikuar ndonjëherë Do më thonë privat ty, atë kam thonë, hej, Daniel, që ka po lype me shqiptarët e, dy qysh... Po, po, është njëtin situacion, zikur në Prizreni, atë ko, Babalaki ka pa, po, me zyti malë, ka qef me ditë, shka ban Danieli, edhe shokt... Shokt për gjithja, di që të më thonë me konë politikanë. Lashe dhe që u përgjigje në fund. Po, po, në... Dhe që me thonë që partia jo në ka qef me pasë, kur që është ajme i gramë? Me dit, a javlen as javlen me majtë? Sikur baba i Florines që ka dash me dit, a javlen këtë dhëndër as javlen me majtë? Po, kemi pas një dasma tradicionale, 2002-ën, me flamurën e Zvicrës edhe me Shqiponia. Okej. Edhe june, në atë kohë, nuk jam politikan në parlament. Si e konë politikan? Po, nuk e ka prish karjera, teme. Une prej filimin, këmë sënë, une shkon atë rrugë me popli shqiptar, me nusja teme. Edhe sikur Barack Obama i ka një zi, po ma vonë i ka në kryetari GBA-s. Duhet me kalzu, drejtë, shka jam une, shka është një interesi, une kam qef me ba dishkat mirë. Edhe s'ka problem, edhe ka njërës pak janë prej malit, për shemblë, nuk e kuptojnë, edhe kanë qef ma shumë kohë, deri kuptojnë. Duhet mi dhanë kohë, se cilin kohë, po. Në se cilin njëri nuk duhet mi akpu direkt pa e dhanë pak kohë, Daniel. Po. Sepse se cili ka nevojë për pak mbështetje në fillim. Po, edhe duhet me gëllësu drejtë, sigur popli Zvicran edhe popli Shqiptar nuk janë krejt gishtat Nja. A ka qenë kjo dita ma e lumë të rejtë, sëndë? Po, dita ma e lumë të rejtë. I mave. A që kjo në Kosova? Ku jeni këtu, në Zvicra apo në Kosovë? Në Zvicra, në Gosau. Në Zvicra, e? Po, që qiteti jem, para kishës, edhe kanë pritë ata shokt me një gulica, special, me traktor. Florina, mbi emrin e ke Morina? Po. Tani e ke Wafler? Po. Pra jetë parë në Zvicër ke ardhur kur je martuar, apo? Po. Si të shdukur Zvicra në krasim me Kosovën? Shumë mirë, aba qka u konë për herët parë interesant kur këm ardhë, këm hëngër raklet. Raklet? Po. Djathë qëkin. Po, edhe këm folë me veti këm thonë qëfar gjenë janë këto qka po hajshin. Pasta ja, ki fillu ti me të tradita tua, me të ushime tradicionale shqiptare? Po. Keni jetuar për ditës parë vetëm apo dhe me vjerrin? Po. A ju ke bo specialitet vjerris, fli, pite, gjona shqiptare? Fli, jo, pite, po. Po, a ju ka pëlqy? Shumë. Qa kanë thonë? Shumë e mirë. Si është mardhonja jo dhe momentalisht me vjerrin? Mirë, shumë. Shumë mirë? Po, vala. Tani e kemë su gjuhën, i e në regullë? Po. Flet me ta pa problem? Po. A vinë vjerria në Kosovë me të vizitu në njërë familjen të ndatje? Vjerë o konë, vjerë së konë. Qarë për shtype i ka dhonë Kosovë a virit? Shumë të mirë. Shumë të mirë? Po. Danielia, të ndimon punët e shpisë në fmit? Po. Të ndimon? Po. Sa të ndimon? Sa përqen të ndimon nga? Rezek. Të po ludesh, me të regu, mas me të regu? Apo i lutë... Pavërsia! Ta them drejten, Danieli punon shumë, edhe onë si shqiptare nuk e lo për me... Me i bo punët e shpisë. Po. Bravo. A ushqesh ma shumë ushqim tradicional shqiptare, a zvicrane tash? Po, për një me tash, a të pëlqen ma shumë guzhina shqiptare, a guzhina zvicrane? Shtashën e kam lindi, djaf. Lindi djaf, po, lindi djaf, lindi djaf. Po, ama nuk besoj që tri herë në ditë, havesh lindi djaf ti. Po, po, ma shumë kam qef kuqina Prizrenit, edhe Prizreni është me shnicla, me krejt, është edhe afer kuqina Zvicres. është pak midis, kombinim. Ma shumë qef kam kombinim, me virshla, me qebapa, me zuxhuk, me porosit. E qka është interesant, kjo e don ushqimin shqiptar, unë të ashe du Zvicran. Ta është i do ushqimin Zvicran. E të drejtat janë 50-50, apo i ke 100% ti? Se më duket i keni 100% në Florina, po më duket jo vështi, po krejt gratë në Zvicër. Të tham drejte në 100%. Daniela, pëlqen muzika shqiptare? Po, shumë. Për një me? Shumë. Kush pëlqen ma shumë? Dhe cila kongë, cili këngëtarë?
Ismet Peja, Rifat Berisha, Rifat Berisha, po. Këngët patriotike, Gram Qef. Nima, çfarë mendimi ke për patriotizmin e shqiptarëve? Se këta ka i herë zvicrantë nuk e kuptojnë kur të shohin shqiptarët me flamur ose në media që ka dalë ajo që kemi bue, këtë që ka bue Shaqiri. Po, është, këshirë, sigur një familja, kur ti nuk e ki fëmi, ose ki fëmi dhe veçëll, është shumë t'i shka veçantë. Dhe ti ki qef ata me rritë, me krejtë, sigur patriotismi. Kur janë rritur, bojnë edhe problemat. Edhe Zvicra, edhe shteti tjetër, Evropës, janë ma shumë i vjetër. Atë kohë, entuziasmi gzimit për patriotismi pak ka shku. Kemi hangë shumë, kemi krejt... Ka pas probleme shumë të mdhaj në Evropë me patriotismi. Po, edhe në luft për para, luft botërore dytë, krejt ata përvojat keqe me nacionalismi, patriotismi, është shumë afër në Evropë veriore. Për në Balkan është pak maj ri nacionalizmi. I kanë 500 vjetë Turkia në Balkan, edhe kanë njësë ma vonë me shtetin, pari Greqi, për mas Serbi, Romani, Bulgari, 12 nëzena, Shqipni, da më sënë. Për këta, une me mfalë pak nacionalizmi popli shqiptartë. Nuk e kanë atë përvoj me nacionalizmi si Gjermanë. Për shumë me sanë, a, krejt, me gjuën Gjerman, janë Gjerman, është me politikë shumë rizikshme. Austriak, faktikisht, janë Gjerman, i kanë Gjerman, po dikush ka përdorë në luft botërore dytë atë nacionalizmi, edhe qëtash janë vetëm, Gjerman janë vetëm, edhe Zvicrantë me gjuën Gjermanisht janë me identitetë. Tani, një përgjigje shpejt e shpejt. A mendon që ne shqiptarët kemi me qëndru kështu gjithmonë historikisht të ndam, apo do... Qa mendon tja? Do bashkuna në hera, apo do rinjë kështu si qemi? A do kemi një flamur, apo dy flamur, si qemi tashi? Kështë është një qështja shumë rezikshëm për Balkani, për shemë me flak krejt Balkani, po une personalisht, Nuk foli me... Unë duha vendimin të në personalisht. Për oficir, për politikën, personalisht. Unë besova Kosova me Shqipnia njëherë dhëtë me ba një union. Shumë fort, matë fort, sigur BE, Bashkimi Evropian. Sepse Kosova është qëteti maj vogël. Ka një fla të malë, sigur për shemëll qëtash Shqipëa, s'ka problemë. Po, kush kon aj fla ose aj frajeri, nusja është vetëm, shka ban. Duhet bashkë në familje. Familje është Shqipnia, është pak problemi, Shqipnia jugore kanë mentaliteti në ryshe, sigur veriore, edhe ata jugore kanë frikë, për shemë dhe ta gek Kosovës me gek Shqipnis janë bashkë, kanë majoriteti, për shemë, janë ata... A o krejtë shqiptarë janë? Janë krejtë shqiptarë, po kanë politika e në verit krejtë, se nuk janë bashkë me kontrolu krejtë Shqipnia bashkë, une mendova është Shkodra, Gjakova ose Gjilanit, nuk është jugore. Për inteligencës, aji epicentri, është ma shumë veriore. Edhe në histori i kanë në veriore, edhe jugore, ma shumë afer me Greqi, me Krejt kanë... Po, do më thonë, mirë ishë kanë mu bashku Kosova. Tani, a do bashkuemi personalisht edhe herë, jo si politikan, jo si ushtarak, mëndimit personal, a do bashkuemi në herë, apo do rrimë kështë në damë? Po, me negociat. Me negociat. Për shemëllë, Bashkimi UNO të sot ose BE, bëjmë referendumi, shkatë sot popli Shqipnis, shkatë sot popli Kosovës, edhe 51 sojnë po, me martu, duhet me lanë. Ata është mas lufta botërore një, shumë kam pas referendumat, në Ungari, në Gjermani, shka do në popli. Popli do dasht me jetu të një shtetë tjetë, do të me lanë, demokratike. Bravo. Edhe me brojt minoritetet. Bravo. Ata është, pësën vesh një shembu, për me ba një martes, une do të me ba krejt e mirë, me përgëdit,
edhe nuksja. Mm-hmm. Edhe ma mirë është tash me punu mirë qeveria Kosovës, edhe qeveria Shqipnis, qeveria Macedonis Veriore per spital të mirë, per edukim të mirë, per tregtim të mirë, per krejt, edhe afer, ma vonë, s'ka problem me martu. E ku i me I thonë? Ku I me I thonë? Po dy varfur, bashk me martu, kemi një varfur, një familje varfur. Bravo, bravo. Do të me punu njerë, Po. Për mu pasuru, e pastaj mu martu. Po. Po ku I me a thonë, mërë Daniel, na i kemi të keqen brenda e kemi në Shqiptarët. Momentalisht. Edhe ondrat. Edhe duhet me jetu pak ondra. Me ondra. Ondra, duhet me po. Po, me ondra e na të jetu të në jetën na, vlasë. Mas me pa jetu me ondra na këshim vdek moti, po na... Në du Shqiptarët për ondrat. Kanë qef me batish ka një dinamik. Historikisht I na të pa ondra me shta politika në që kena. Edhe realitetin nuk duhet me haru. Po, ama na andra po shikojmë, andra po na premtojnë dhe andra po na realizojnë. Po. E ti si politikan, çfarë mendimi ke për politikën në Kosovë dhe në Shqipëni, edhe për politikanët? I pari është popli, sigur në Zvicër. Kur une nuk punoj mirë për popli, mas 3 vjetë popli nuk voton për Daniel. Une duhet me shku. Po. Edhe për Kosovë, Unë mendova ma shumë në fokus është popli. Edhe politikan ma shumë duhet me respektu poplin. Shka është nevojshëm për popli. Nuk është breteri. Svicën është një breteri. Është shteti shumë me pasori. Po nuk kemi bret. Kosovë nuk është breteri, po ka bret shumë. Po mamjen është I pari me kriju breteri. Afer me votu një bret. Ma vonë. E shqiptarët votojnë mas pari në bretin, hala pa pasën në bretërin. Kretë politikanë kanë pak mënyrë, sigur, bret. Une, po nuk jam une. Ashtë popli tem. Une duke me kontribu për popli tem. Sigur Rugova ka ba, sigur Skenderbeu ka ba ata shembëlt e mirë në politikë. Ka shembëlt e mirë në Kosovë. Kush nuk foli kesh për SVP në mumër, që është pa njëzit pa ke SVP e mërë, pas ka njëzit mrekullushëm, mërë njëzit, pa e një mërë normale, mërë, ej! Daniel, pëse s'po vjeti mu bo kry minister I shqiptarisë dhe po të apim votën, besat koftë kesh shqiptarë po të apim votën? Une shumë respektoj Shqiptaria ose Kosova, edhe për shembull me një mu, sigur oficir inteligjencës, një kabineti pak me pa konsuljer, s'ka problem. Une një moj, po une nuk jam shqiptar, une jam patriot. Po që të ashtë e paske burin shqiptar, më falë, grun, e paske shqiptar, më falë, Daniel, se une grun te me prezentoj si burë, ti mundesh me marë pasaportën e Kosovës, edhe besëm që 90% e shqiptarëve të japin votën, Daniel. Edhe na bosh kryeministri, na drejton punë të vëlla. Ku me marr me pas një zvezran me na drejtu vendin tonë, se besom që Kosova dhe Shqipëria me pas një kryeministër, një udhëheqje të saktë dhe të sinqert, ne bëhemi Zvicër për 5 vjet bëhemi Zvicër. Po, është sigur atë pyetje për bashkim Kosova-Shqipnis, plebiscit. Për shembull, shqiptarët Kosovës kanë qef ose Shqipnis, Danieli me ba për kryetar ministër, Ok, 51% unë e marri pasusht, Kosovës ose Shqipnis. Këtë firëm mu, unë e baj punën. Kam shku 97, kam shku 2000, edhe a petë me shku, se jo. Po, absolutisht, ne në fakt janë të teori tona që po I flasim shumë, por... Gjithësësi, ke respektin maksimal për kontributin që ke dhonë në Shqiptari. Teorikisht, ne jemi një familje në përputhje me kanunin. Qëka të më thonë kjo... Daniel, një familje në përputhje me kanunin, pra jeton e me ligjit kanunit ju në Zvicër apo qysh? Nusja jeton sigur me ligjin kanunit. Ma mërmenja, a e dhe Florina? Pak po. Pse, qa për shembul? Qka për shembul? Familja është shumë I rëndësishme. Për nusën edhe për mu. Absolutisht. Edhe për shembull ti kush me prish respektin familjare, krejt, ka... A motë është në gjovë se flasim me kanunin, Florina, a hez burri 20 metra para teje, kur shkën e dikone, ti mrapa? Jo, tani, val, burri, a ka për marra ose ti me e pudh burri në sytë dikuj?
Jo. Atëherë bro, s'ka lidhje, kanë gjona të... Çfarë mendimi ke për kanonin, se këtu edhe mediat ka i herë, domethënë, kanoni është i përkthyer, kanoni i Lek Dugaxhinit është i përkthyer edhe në gjuhën gjermane nga shkrimtari Bartes Berisha. Kur nuk e keni shteti, një administratë të mirë, duhet me bani liçi tradicionale, vet. Se edhe në familje, në shoqëri, kemi rregull. Edhe në herë duhet me shkrujt atë rregull, edhe shka qenë të një rast vdekje, të një rast vrasje, edhe ata ka njësë të malit, të njeri atje me ba një liqin. Edhe i kanë për atë kohë një liqi shumë modern. Shumë modern. Austro-Hungari, deri bret Kaiserin Maria Teresia, ka denimi edhe lun shumë e keqe për njerës burgosëm, edhe kanuni i kanë shumë human në atë kohë, para 400 vjetë, para 300 vjetë, sot nuk është nuk është modern, më normal, po... Nuk vlenë ma sot kanuni, nuk duhet... Po është sigur, Magna Carta, kanuni edhe konstitutën, SBA, janë hapat për një... Shtetë. Po, për një botë ma shumë me drejta qinore. Mm-hmm. Ashtë në rrugë, në shkallë. Mm-hmm. Tani, ne nuk e praktikojmë shumë kanunin, në disa pjesët akoma ekziston, në fakt? Ka pjesët edhe para luftën, Refin e Qakovës, ose Prizreni... Tani, prej luftës, Daniel, prej misionit dytë që ke dhonë në Kosovë, ti si ushtarak, si oficier i ushtrisë Zvicrës, deri më sot 2021-in, a ta ka marrë menjen atë kohë që shqiptarët kanë me marrë veten ka shumë, kanë me punu ka shumë, kanë me ndërtu shtetin ka shumë, kanë me ndërtu shtëpijat ka shumë, kanë me punu ka shumë, kanë me mbledhë të ardhura ka shumë. A e ke besu që kena me u bo dikushit dhe në këtë vit, apo ke mëndu që ne do jesim ashtu edhe pik? Këshire, shqiptarët kanë ba hapat shumë i madhe, edhe shumë të mirë prej kohën e luftës. Mm-hmm. Kur kanë pas mulësi me rrit edhe me shkollu, pa diktatur në Shqipni, pa Milosevici në Kosovë, Kosova edhe Shqipnia kanë rritur. Kanë ma shumë pasori, sot me ma shumë mulësi, edhe është mirë, është fillimin shumë i mirë. Është shumë i mirë zhvillim. Edhe në shoqëri, për drejtat e grave, drejtat pak kundra kanuni, po është i mirë. Mm-hmm. Është koha tjetër, edhe krejt individuale, ka rishu shumë. Europa ka lyp 50 vjetë mas luftë botërore dytë, edhe Kosova ka ba për 10 vjetë atë procesi. Bravo. Atëherë, pse ne me qenë zemi kash popull inteligent, kash popull i madh, i mirë, dhe pse ne lihemi kash anash për Evropës dhe tani? Thes për mu i me kuptu, si ka mundësi që ndodhë kjo? Kur shqiptartë nuk e kanë pas një marketingu të mirë. Marketing. Ata është shumë... Nduket kemi pas më shumë anti-marketing prej armiqve tanë. Po, kanë të këshyrë mena, mm-hmm, për veti, shumë, edhe nuk e kanë deklaru, politikën e jashtë, edhe me ofru për popli tjetër, kultura edhe traditë shqiptartë. Ata delegacioni serbëve në Londër ka kajtë, kur kanë pre pak tokë, mm-hmm, atë tjertë. Edhe me emocionat kanë punu, edhe botat ka pa emocionat, edhe serbt kanë rritet. Mm-hmm. Po Iza Boletini ka protestu, po nuk e ka punu me emocionat. Mm-hmm. Edhe kur ki qef në bot, sukses, një problem, sigur Apple, ose Microsoft, ose në politik, ose një popl, sigur Tibet, duhet me punu me emocionat. Me ti që funksionojnë mediat. Po. Rugova shumë ka punu me emocionat, ka respektu SBA, Vatikani, krejt, ka sukses me ata, ka një mu, edhe qëtash prolimt shqiptar, tradita shqiptar, ma shumë duhet me ofru për popli tjetër. E sot qysha marketingu e shqiptarve, ndërkombëtarisht? A kemi marë Rugovë dytë? Ti po thunë Rugovën e përmendë dyherë, a ka shqiptaria sot një Rugovë dytë që, po, që mundet me promovu shqiptarin të ndërkombëtarët si Rugova? Po, jo. Po. Kush është?
Këngëtarja. Rita Ora. Rita Ora, për shembull. Rita Ora, për Bregja, këto. Po, në politikan jo flasim, se në fushën e politikës jo, s'ka. Kështë, politika është cikur një shenjtë. Ashtë mirë kur është shumë i plak. Kur është plak, nuk e ka shansë me bëha shumë gabimat. Një politikan i ri është rrezik. Kur ka një emër të mirë, atë e të prish. Me një femër ose me një politik të keqe, është pak me respekt. Edhe deri hin, një politikan, shqiptar ose Kosovës, në atë nivel rrugovës, duhet pak kohë. Duhet pak kohë, po, me marë eksperiencën e rrugovës. Me marë eksperiencën, digniteti. Po marketingu që e ki thanë, është sot ma mirë, dhe më thanë imazhi i Kosovës, i shqiptarve në përqësi ato përmirësu. Shansa male. Aqë mirë ke foli, dashur Daniel Wafler dhe Florina Wafler, sa e meritoni ka një pije, ja ku a kjeta hapa unë. Falënderi që, unë e po hapi këtu me Big Up, gëzuar nga shtëpia diasporës. Gëzuar. Falënderi që. Florina, tani me çfarë merret, çfarë punon në Zvicër? Çfarë punë bëni momentalisht? Unë punoj në Altersheim. Mhm. Çfarë? Altersheim në një shtëpi të pleqshëve. Po. Okej. Okay? Kujdes është për pleqshët në Zvicër. Po. Punoni 100%? Jo. Jo, sepse ke edhe fëmijët në shtëpi. Jo, po, edhe Danieli punon më shumë. Po. Edhe Danieli punon më shumë. Ah, e bukur shumë. Pak për hobi. Ah, shumë bukur. Vetëm të shtëpia është amërsitit. Absolutisht, bukur shumë. Daniel, tërshi, ti i kjetë rëfmi që i pashme i jetë. Fëmija din Shqipën, the? Flasin Shqipë, Florina? Flasin. A kanë u martu fëmija me Shqiptar apo me Zvezran? Shka të thot fati. Shka të thot fati? Për ty nuk është penges? Jo. Po, kush ka thonë mërë që e sfeja, e fsa peja, që shë ka njës? Kush ka thonë mërë, po qëllë mërë, thot mire këna, Daniel? Daniel edhe Florina, tani sa e vizitoni, qëfar shikimi, akoma, sikur, hej, po mduket sikur ditën e parë gjeni fejujet dhe në shmi, që shtë e një pa mduket e në parë, e Daniel? Unë e kam që... I shikim shumë... Mirë, edhe fëmija tem vetë, qesin matë mirën. Okej, nga nishit e një qinda, sa e don Florinën? 100%. A ka të nëzi që t'i apim një shembul, Daniel, për shqiptarë që jetojnë akoma me kanunin, se ka akoma njerëz që burri hec para gruz 20 metra, edhe akoma nuk puthen në sytë njerëzve qiftet, për arsye jo turp, jo marë, jo jam burr, jo s'jam burr, pra kanë higur të gjona. Ka mundësi me dhonë një shembul, një puthje live në misionin tonë, një dy më njëri tjetërin, që të shikusit që e kanë këtë problem dhe këtë kompleks, të ashdukin. Po, tjetër. Qa thash? Qa thash? Kemi një dëshni shumë e vërtetë. Me bo një kisë, Suzame, një të të. Po, s'ka problem. Hajde, një përshë. Unë vjen shumë mirë që je lumë. Je lumë dur me burin tëndë? Shumë. Bravo, unë vjen shumë mirë. T'ka respektuar në maksimum? Shumë. Në të rëgohë si ja thejmë e këtu të njëse, lomë me dalë, po gjovë se s'ka respektu. E vërtet, moj, s'po thamë se është burë jam, ama vërtet jam shumë e lumë tërmë. E, shërë zotit, edhe ne jemi shumë t'lumë dur në qovë se ti je lumë dur. Edhe ne shumë e falendrojmë Danielin që t'ka bërë që t'lumë dur. Edhe ty të falendrojmë që e ke bërë, Danielin, shumë të lundur, që akoma të shikon si kur ditën e parë, për më duket. Mas disa viteve, ashtu. Daniel Wafler, në fakt, erdi spontan edhe Florina në emisionin tonë, duke të falendëruar Florina shumë për ardhin tonë në emision. Unë e kam menduar të kem një dhurat për ty, Danieli Dashur, sepse ne nuk ju dalim borgjit, jo vetëm me dhurata, po asirë, ne du t'ju falenderojmë gjithmonë ju shtetit Zvicran, Zvicranve, shtetit në përgjësi, sepse ne kemi gjetë vetën në këtë shtet, shtetit Zvicran është shtëpia jo në dytë, ne jetojmë drejtat barabarta me Zvicrant, ne kemi hapsira me qytetarët e Zvicrës, një lojt të barabarta, edhe këshu që ne shqiptarët jemi gjithmonë edhe e kam thonë edhe për sëris falenderus nda jush si shtetë. Për kontributin, për mbështetjen, për ndihmat, për gjithë shka që e kene bërë për shqiptari. Edhe
Unë s'kam mundësi mi u dhonë gjithë shtetit zviceran nga një dhuratë, por se cilin zviceran që mbjene misionin tonë, kam dëshirë të respektojnë pakten me një dhuratë simbolike. Filoreta të lutë mund të vishë në skenë që të dhurojmë Daniel Wafler një dhuratë nga Fol Shqip Show. Opa! Ate! Atër, Daniel Wafler, kemi një plisë këtu me Fol Shqip Show-un, të cilin po ta vendosim si dhurat. Këtu i dashur, Daniel, keni hartën e Zvicrës, harta e Zvicrës, me gurin e Trepqës. Shumë ideje të mirë. Guri Trepqës e bo me e përnume me harta Zvicrës, me flamurin e Zvicrës këtu dhe me flamurin e emisionit Fol Shqip Show. Këtu keni herojnë tonë kumtarë, për të cilin se cili shqiptarë ndjetë krenarë dhe e kemi hero, po ta japim ta kesh në zyren tënde ose në shtëpin tënde. Faleminderit shumë. Si shë respektit. Se Zvicrën me falendëru ndryshe, por përmes Danielit, përmes njerëzve të rëndësishëm që kanë dhënë kontribut në Shqiptari, ne i falendërojmë kështu. Faleminderit shumë i dashur Daniel. Florina, faleminderit shumë edhe nga ty i dashur. Shumë respekte. Dash zoti keni një jetë lumtur gjithmonë kështu siç jeni sot. I paçi edhe fëmijët me jetë gjatë. Edhe, ja, mund t'i ndihmosh, bravo, mund t'i ndihmosh Danielit për t'i mbajtur dhuratat. Për ndryshe, kemi edhe qesën këtu për t'i futur pastaj Florina. Shumë faleminderit. S'ka përse i dashur. Edhe unë kam qef me përshëndes krejt shqiptarët në botë, edhe krejt qikus, edhe krejt zvicrant, që ka qyrinat emision. Shumë faleminderit për teje, për atë mulci, me të këllësu dishka për Zvicrën, për ura, midis Zvicrën edhe Kosovën edhe popli shqiptar, edhe kemi një surprizë për ju, për ty edhe Marashin. Një surprizë për neve. Po. Hajde surpriza me Big Up. Moravian! Atëherë, të lutëm zja këto nga kamrat. Zia Shabani, mirë se erdhën, Fol Shqip Show. Mirë si u gjej, faleminderit shumë për këtë ftesë që e bërët për Daniel Wafler dhe Florina Wafler. Ishte knasi që ju përcjell dhe ju përcjell me knasi. Ju urojmë suksesin tamë me emisionin Shtëpia Diasporës dhe Fol Shqip. Kështu që besoj që edhe do të zhvillohet dhe do të krijohet edhe kjo miqësi, si edhe njoftum deri më tash me Danielin edhe me Florinën edhe nga pyetjet e juat të bukura. Kështu që e bën një dhuratë nga Danieli, e Danieli një mesazh e cekë aty te djathti Lindi, është një koncept tradicional që provohet në Zvicër me djathtë tradicional shqiptare. Daniel, pse emrin Lindi? Lindi është simbolike për gjenerata re, lindur në Evropë perëndimore. Lindi shqiptar. Një djathtë shqiptar në Zvicër. Po, edhe me lind shumë miqësi midis popli shqiptar, edhe popli zvicran, popli gjerman, për ata është emrin Lindi, edhe për komuna Lindau, ku është shkola për agronomike, në kanton Zürich. Në Lindau është po, fabrika? Lindau, edhe Lindau, po. Falenderit shumë. Shumë falenderit. Falenderit shumë, respekt. Shumë falenderit shumë. Gëzohem edhe në emisionet tjera të juve. Falenderit shumë, respekt. Atëherë, falenderit i dashur Zia Shabani për dhuratën, për respektin. Jepeni mesazh për miliona shqiptarë që po na ndjekin këto momente. Çish mundesh me i përshëndet. Respekt, mani plisi të semër. E dua drogitje, bre, e dua drogitje, e dua drogitje. Faleminderit shumë për 20 vjet bashkëpunim edhe jetim bashk me popli shqiptarët, Kosovës, në Shqipni, ose në Zvicër. Unë jam shumë i lumtur edhe unë shpresoj për artmeri. Kemi shumë perspektivat e mira edhe një Kosovë edhe një Shqipni me prosperitet edhe liri. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga ty, Daniel. Florina, një mesazh lutem për miliona shqiptarë që po na ndjekin nga gjithë bota. I përshëndes të gjithë shqiptarët kudo që janë edhe ju uroj gjithë të mirat e shëndet. Faleminderit shumë. Zia, ne një mesazh për gjithë shqiptarët. Mirë si u gjej, faleminderit shumë Altin. Kontributin që e bëni edhe që bëhet kontributi, ju lutem që të marrim shembull, të krijojmë, zhvillohemi aq më shumë se vetëm kontributi, domethënë pakës edhe shpirtëror, nuk është edhe financiar, por edhe shpirtëror, e arritim atë qëllim që dojna. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, respekt.
Atëherë, unë po I përshëndes mysafirët tan, duke I falendëruar nga zemra për kohën që gjetën për të qenë pranishëm Fol Shqip Show. Ju përshëndes dhe ju përcjellim me Duart Rokiti dhe me DJ me një pick up nga DJ Jon Young Fizi. Faleminderit shumë I dashur Daniel, Florina dhe Zja.